Në Lajme do të ndiqni kopshti numër 1 në qytetin e Sarandës prej vitesh vuan mungesën e infrastrukturës në ambientet e jashtme. Instituti i Sigurimeve ka bërë publike të gjithë listën për përfituesit e pensionit. Instat thot se eksportet gjatë muajit tetor kanë shënuar rritje. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plodekor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues dhe ju ftoj të ndiqni tashmë më gjerësisht materialet e përgatitura. Kopshti numër 1 në qytetin e Sarandës prej vitesh vuan mungesën e infrastrukturës në ambientet e jashtme të tij. Problem kryesor mbetet edhe rrjeti i amortizuar i energjisë elektrike. Infrastruktura e dobët e ambienteve të jashtme, rrjeti i amortizuar elektrik dhe pajisja e klasave me mjete didaktike janë disa nga problemet me të cilat përballen fëmijët e kopshtit numër 1 në qytetin e Sarandës. Sipas edukatores dhe drejtoreshës së këtij institucioni, problemi më i madh mbetet mos rrethimi i ambienteve të kopshtit, si dhe infrastruktura e shkatëruar e oborrit, çka detyron edukatorët, por edhe fëmijët të mos zhvillojnë orë mësimore jashtë mureve të klasës. Problem të vetëm që kemi është pjesa e rrugës, sepse rrethimi i kopshtit, sepse tu po ta shikoni jashtë nuk është e rrethuar. Edhe duhet dhe pengesë të ketë pjesë të ngritura për të penguar makinat që të ulin shpejtësinë, sepse tu ecin me shumë shpejtësi. Edhe shtrimi i oborit të kopshtit që është shumë problem sepse nxjerrin fëmijët, edhe është i prishur, nuk ka lodra, të paktën të mundsohej një shtrim i oborit, edhe 2-3 lodra brenda mundësive. Këto janë probleme. Domethënë obori i kopshtit që është i parregulluar, rruga këtu që duhet patjetër të vihet pengesë për makinat edhe rrethimi i kopshtit, që duhet është i domosdoshëm. Kopshti në lagjen numër 1 mbledh fëmijët e lagjes numër 1, po mbledh edhe fëmijë nga lagje të tjera, sidomos fëmijë minoritar. Në kopshtin ton frekuentojnë rreth 140 fëmijë, ku nga këta 140 fëmijë, 60 janë me ushqim dhe 80 i bjeti janë me pa ushqim. Në këto grupet pa ushqim, një nga këto grupet është edhe frekuentojnë fëmijët e pakicës minoritare greke dhe fëmijët kemi përfshirë në kopësht dhe fëmijët egjiptian dhe fëmijët me probleme ekonomike e sociale. Në kopshtin ton janë thash 6 klasa, 4 klasa me pa ushqim dhe 2 klasa me ushqim. Si dhe një klasë? Dhe një klasë minoritare, pra. Të gjitha klasat janë të pajisura me kalorifer, me nga 2 kalorifer. Mirë po blem për të shënuar sepse sistemi ngrohjes është i vjetër dhe nuk mbajnë linjat dhe shpesh herë na digjen dritat, na digjet rrjeti elektrik dhe kjo do parë dhe do rregulluar. Disa nga problemet që hasim këtu në kopësht është shtrimi dhe sistemimi i oborit të kopshtit që do shtruar dhe sistemuar me karike apo me pemë dekorative apo me lodra fëmijësh, një nga problemet, dhe rrethimi i tij dhe ndarja nga sepse këtu në kopshtin ton, në katin e tretë janë dhe privatët. Dhe duke qenë dhe privatët dhe ne si shtet, atëherë nuk e kemi të ndarë dhe nuk e kemi të qartë kufirin ndërmjet privatit dhe shtetit. Edhe rrethimi nga anë e pasme e oborit dhe një streh që duhet në pjesën e pasme të hyrjes së kopshtit. Streha duhet sepse duke marrë ushqimin në kohën e keqe me shi, shiu mund të na bjerë në tenxhere. Prandaj ne kemi kërkuar nga bashkia që të na bëhet një streh nga pjesë e pasme dhe shtrimi, sistemimi dhe rrethimi i oborit. Dhe do me thënë ky është problem kryesor,
Edhe rrjeti elektrik është, edhe pajisja e klasave me materiale didaktike, me mjete didaktike. Ka pasur investime këtë vit në institucionet përkatëse? Po, investimet siç janë çdo vit, jo është bërë lyerja e pjesshme e klasave edhe e ambienteve të tjera. Kjo është investimi. Edhe rregullimi i rrjetit hidraulik, po, rrjeti hidraulik është rregulluar goxha. Kemi patur ujë vazhdimisht dhe pa ndërprerje. Kopshti numër 1 në qytetin e Sarandës frekuentohet nga 140 fëmijë, jo vetëm të lagjes numër 1, por edhe të lagjeve të tjera, si dhe minoritetit që jeton në Sarandë. Instituti i Sigurimeve Shoqërore ka bërë publike të gjithë dokumentacionin dhe kushtet që duhen për të përfituar pension social. Nga pensioni i parakohshëm tek pensioni suplementar familjar janë disa nga përfitimet që marrin sot ushtarakët. Instituti i Sigurimeve Shoqërore ka bërë publike të gjitha kushtet që duhen për të përfituar pension suplementar. Çdo ushtarak duhet të ketë minimumin 12 vjet shërbim për të përfituar pension të parakohshëm. Gjithashtu, ISSH ka bërë me dije të gjitha dokumentet që duhen ushtarakëve për të përfituar pension. Kushtet për pensionet e ushtarakëve. Pensioni i parakohshëm për vjetësi shërbimi, kushtet për përfitim. Për burra mosha 47 vjeç dhe jo më pak se 15 vite shërbim. Për gratë mosha 42 vjeç dhe jo më pak se 12 vite shërbim. Pension suplementar i pleqërisë, kushtet për përfitim. Personat që përfitojnë pension pleqërie sipas ligjit numër 4171, datë 13/9/1966 për sigurimet shoqërore në Republikën e Shqipërisë dhe ligjit numër 7703, datë 11/5/93 për sigurimet shoqërore i ndryshuar. Pension suplementar i invaliditetit, kushtet për përfitim. Personat e përmendur në pikën 2 të këtij kreu, kur janë deklaruar invalid dhe përfitojnë pension invaliditetit të plot apo të pjesëshëm për sigurimet shoqërore në Republikën e Shqipërisë. Pension suplementar familjar, kushtet për përfitim, kur personat e familjes në ngarkim përfitojnë pension familjar sipas ligjit në fuqi. Pension suplementar familjar për personat që humbasin jetën në detyrë apo për shkak të saj, kushtet për përfitim. Pensioni suplementar familjar për personat që humbasin jetën në detyrë apo për shkak të saj. Për kush përfiton pension suplementar familjar? Ushtarakët e forcave të armatosura, punonjësit e policisë së shtetit, punonjësit e gardës së Republikës së Shqipërisë, punonjësit e shërbimit informativ të shtetit, punonjësit e policisë së burgjeve, punonjësit e policisë së mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimi, punonjësit e shërbimit të kontrollit të brendshëm, punonjësit e Agjencisë së Inteligjencës dhe Sigurisë së Mbrojtjes. Dokumentet që duhet të paraqiten janë si më poshtë. Drejtohuni në Agjencinë Lokale të Sigurimeve Shoqërore, ku ju keni vendbanim dhe pajisuni me 2 format kërkesë. Në format kërkesën e plotësuar paraqitet në strukturat nga ku keni ndërprer karrierën ushtarake dhe keni dalë në rezervë apo pension pleqërie. Mbi bazë të kësaj kërkese, këto struktura dërgojnë në rrugë postare modelarin, vërtetim për vjetërsinë në shërbim dhe pagën mesatare neto referuese. Në strukturën rajonale të Sigurimeve Shoqërore, ku keni vendbanimin, formati tjetër të kërkesës plotësuar në të gjitha rubrikat i bashkëlidhet dokumentacioni i renditur më poshtë për çdo përfitim të dorëzohet pranë ALSSH-s ku keni vendbanimin. Kujdes, për çdo përfitim data e regjistrimit të kërkesës është e rëndësishme. Personi që kërkon përfitimet jo më vonë se 1 vit nga data kur i lind kjo e drejtë, përfitimi paguhet nga data e lindjes së të drejtës. Në raste të tjera, përfitimi paguhet nga data e paraqitjes së kërkesës për përfitim. Për përfitimin e pensionit të parakohshëm, bashkëlidhur kërkesës duhet të jenë fotokopje e kartës së identitetit, deklaratë për punësim, vërtetim nga zyra e tatim taksave, vërtetim nga zyrat e punës si punkërkues dhe vërtetim nga zyra e regjistrimit të pasurive. Për përfitimin e pensionit suplementar të pleqërisë, bashkëlidhur kërkesës duhet të ketë fotokopje e kartës së identitetit. Për përfitimin e pensionit suplementar të invaliditetit, bashkëlidhur kërkesës duhet gjithashtu fotokopje e kartës së identitetit. Për përfitimin e pensionit suplementar familjar, bashkëlidhur kërkesës duhen certifikat familjare, certifikat e vdekjes së personit, fotokopje e kartës së identitetit së përfituesit, vërtetim për vazhdimin e shkollës për jetimet që kanë mbushur moshën ligjore për të punësuar, deklaratë për punësim apo aktivitetin ekonomik. Instat thot se eksportet gjatë muajit tetor kanë shënuar rritje dhe trend pozitiv, duke ndikuar pozitivisht edhe në ekonominë e Shqipërisë. Eksportet kanë vjuar me culjen e tyre pozitive edhe në muajin tetor. Sipas të dhënave nga Instat për 10 mujorin, kompanitë shqiptare shiten jashtë vendit 225 miliard lek, me një rritje prej 13.4% në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Rritja është nxitur nga grupet kryesore si ai material të ndërtimit dhe metaleve dhe tekstile dhe këpucë, ndërsa mineral, lëndë djegëse, energji,
me performancën e tyre të dobët. Grupi tekstile dhe këpucë është më i madhi në vend për sa i takon eksporteve. Ky grup ka një avantazh krahun të lirë të fuqisë punëtore dhe punon përgjithsisht në regjimin e përpunimit aktiv, me vlerë të shtuar të ulët, ndërsa vitet e fundit ka përpjekje për të mbyllur ciklin, sidomos në industrinë e këpucëve. Për 10 mujorin ky grup eksportoi 98 miliard lekë madra, me një rritje prej 9.5% në krahasim me 10 mujorin 2016. Tekstile dhe këpucë zinin 43% totali për 10 mujorin. Eksportet minerale, lëndë djegëse dhe energji kanë mbetur të pandryshuar me 36.2 miliard lekë, nga dëlsimi i investimeve të Bankës Petrolore pothuajse më i madh i naftës në vend, dhe Moti thatë që ka penguar eksportet e energjisë, ka ndikuar në këtë ecuri të dobët. Ky grup vijon të jetë i dyti me 16% të totalit. Një ecuri shumë pozitive këtë vit ka shënuar grupi i materialeve të ndërtimit dhe metaleve për 10 mujorin ka shënuar dhe rritjen më të madhe me vlerën absolute me rreth 10 miliard lekë, duke arritur 36 miliard lekë plus 39%. Kur unë prodhuesi i çelikut ndose me falimentimin po vijon punën pas planifikimit të riorganizuar, ndërsa ka ngjallërinë të industrisë së çimentos dhe material të ndërtimit. Peshja e këtij grupi ka shtuar me 16% thuajse sa ajo e minerale, lëndëdjegëse dhe energji. Eksportet e pijeve, ushqime dhe duhanit janë zgjeruar me 17% e 24 miliard lekë, me rritje më ngadala rritje se një vit më parë. Në këtë vit, edhe eksporti makinerive dhe pajisje janë zgjeruar me 31%, por pesha e tyre mbetet e ulët me 5% totalit. Pavarësisht gjallërimit, gama e eksporteve mbetet e ngushtë dhe e përqendruar në shitjen e krahut të lirë të punës dhe burime natyrore. Sipas Instat, eksporti gjatë këtij 10 mujori janë arritur me 13.4% krahasuar me një vit më parë. Si 10 mujor, të gjitha grupet kanë ndikuar pozitivisht në rritjen vjetore të eksporteve, ku ndikim më të madh e kanë patur materiale ndërtimi dhe metale me plus 5.1%, tekstile dhe këpucë me plus 4.3%, ushqim, pije, duhan me plus 1.8%. Në 10 muajt e parë eksportet madhe arritën vlerën 226 miliard lekë, duke rritur me 13.4% krahasuar me një vit më parë, dhe importet e madhe arritën vlerën 510 miliard lekë, duke u rritur me 7.7% krahasuar me një vit më parë. Deficiti tregtar arriti vlerën 285 miliard lekë, duke u rritur me 3.5% krahasuar me 2016. Sipas Instat, në tetor 2017 eksportet madhe arritën vlerën 25 miliard lekë, duke rritur me 14.2% në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë dhe me 2.8% në krahasim me shtator 2017. Importet e madhura në tetor 2017 arritën vlerën 57 miliard lekë, duke u rritur me 14.8% në krahasim me një vit më parë dhe 7.2% në krahasim me shtator 2017. Deficiti tregtar i këtij muaji është 32 miliard lekë, duke u rritur me 15.2% krahasuar me tetor 2016, duke ulur me 10.7% në krahasim me shtator 2017. Rritja vjetore e eksporteve prej 14.2% të këtij muaji është ndikuar kryesisht nga grupet tekstile dhe këpucë me plus 5.5%, material ndërtimi dhe metale me plus 4.9%, makineri, pajisje dhe pjesë këmbim me plus 1.5%. Grupi që ka ndikuar negativisht në ndryshimin vjetor të eksporteve është produkte kimike dhe plastike me minus 0.2%. Është momenti të shohim zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota. David Davis, ministri britanik për Brexit, paralajmëron Gjermaninë dhe vendet e tjera europiane që mos vendosin politikën para pavarësitetit, ndërsa negociatat e ndarë të Britanisë nga Bashkimi Evropian. Davis foli gjatë një konferencë ekonomike në Berlin, ku pranoi se bisedimet me BE-n mbeten të vështira. Davis nuk përmendi çështjet e përfshirë që Britania duhet i paguajë Bruksel për faturën e divorcit, ndërsa mediat raportojnë se kryeministre Theresa May po përgatit të zgjidhë ngërçin duke dyfishuar ofertën e saj me rreth 40 miliard pound. Por ministri britanik bëri një paralajmërim diplomatik se Gjermania dhe vendet e tjera europiane duhet të kenë kujdes se mund të dëmtojnë ekonomitë e tyre, duke i dhënë prioritet çështjes politike, si dëshira për të ndëshkuar Britaninë për largimin. Unë e di se askush nuk do të lejonte që interesat afatshkurtë të dëmtojnë përfitimet e arritura me vështirësi, sepse vendosja e politikës nuk është kur një zgjedhje e zgjuar, deklaron Davis. Duke paraqitur vizionin e tij post-Brexit, Davis tekson se qeveria britanike shpreson që të negocojë një marrëveshje speciale tregtare me Brukselin, pavarësisht se dokumentet e zbuluara nga mediat sugjerojnë se Britanisë do t'i ofrohet një marrëveshje vaze ngjashme me atë që BE ka bërë me Kanadan. Rusia i vuri veto në rezolutat të Këshillit të Sigurisë që duhet të zgjasë jetimin ndërkombëtar për sulme armë kimike në Siri. Kjo është hera e 10 që Moska përdor fuqinë e saj të vendos veton e OKB-s në mbështetje të aleatët të saj që kur nisi lufta civile. Mekanizmi përbashkëtetues u krijuar në vitin 2015 për të identifikuar ato që përdorin armë kimike dhe është misioni i vetëm zyrtar që heton përdorimin e armëve kimike në Siri. Moska kritikon në shpërhetimin kur ai shfaqson qeverinë siriane për nësun vdekje prus me gaz në qytetin Khan Sheikhoun në prill të këtij viti. Edhe vetë qeveria siriane
amerikane mohon me këmbgule përdorimin e armëve kimike. Rusia akuzon vendet perëndimor që sabotuan hetimin duke manipuluar rezultatin e tij vetëm pasi duan të sulmojnë qeverinë në Damask. Por ambasadori amerikan në OKB, Nikki Haley, akuzon Rusinë se po dëmton aftësitë e organizatës për ndaluar sulme kimike në të ardhmen. Sulmi në Khan Sheikhoun kërktoi më shumë se 80 viktima dhe pas Shebas akuzoi Sirinë për përdorimin e armëve kimike. President Trump urdhëroi bombardime me raketat e një baze siriane në forum reprezalia. Analistët thonë se ndalimi i hetimit nëse nuk do të arrihet marrëveshje shpejt me OKB në një mesazh për regjimin e Assad që të vazhdojë të përdorë armë kimike pa mbajtur asnjë përgjegjësi. Pas disa ditësh në koma në vazhdën e dy ndorire kirurgjikale, Toto Renja, shefi i Cosa Nostrës, që të njëjtën kishte mbushur 87 vjeç, ndroi jetë në një spital të Parmës. Rena, një prej kumbarëve më të mëshëm të historisë së mafjes siciliane, kishte kohë që luftonte me kancerin. I burgosur në vitin 1993, njeriu që i shpalli luftë shtetit, po kryente 26 dënime me burgim të përjetshëm, por 10 vrasje ndëshkime për të kaluar të gjithë jetën prapa hekur Kamar dhe djali i tij i madh Giovanni. Në vitin e prangosit së kryemafiozin seri shpërthimesh me bomba të faturuara, ati lan 10 të vdekur në Rom, Milano e Firenze një vit më parë. Betejë ati me forcat e rendit i kishte kushtuar jetën dy gjykatëse të larta antimafjes, Giovanni Falcone dhe Paolo Borsellino. I plaku dhe i drobitur tashmë, bosi frikësues që urdhëroi më shumë se 150 ekzekutime, kërkojnë korrik lirimin nga burgu, arsyetimi se sëmundjes poria e tij ishte tepër e rëndë dhe pas kaq kohësh izolim. Gjykata vendos ta linë qelim me arsyetim se kujdesi shëndetësor që i rezervoi atij ishte po aq i mirë sa ai që do të merrte jashtë. Për më nuk jetë Totorena je thjesht baba im dhe të uroj gëzuar ditëlindjen në këtë ditë të trisht, por të rëndësishme. Të dua fort, kruante ende në Facebook djali Salvatores. Rena nuk shfaqi asnjë moment ndonjë shenjë pendimi, jo më lart se para 3 vitesh, ndërsa fliste në burg me një të dënuar tjetër e mburi për vrasjen e Falcones e vazhdonte të kërcënonte magjistarët me vdekje. Po për kapitenin që e arrestoi përpara 2 dekada regjysh me kolonelin Sergio De Caprio, Rena ishte vetëm një burracak e asgjë më shumë. Presidenti i Zimbabwe Robert Mugabe, i cili syndon për 30 vite, raporton se nuk pranon dorëgjit më njëherë pavarësisht thirrjes që të lërë detyrën. 93 vjeçari vendos në arrest shtëpie pasi ushtria mori kontrollin në vend të Morkuro me vetesë së brendshme se kush do ta pasojë. Zyrtarët të ushtrisë thonë se po diskutojnë me president Mugabe për hapat që do të merren, ndërsa raportuan se deri tani kanë arrestuar kriminalë që shërben në ekzekutiv, por pa dhënë emra. Sipas mediave, disa zyrtarë të lartë kanë rënë në pranga ndërsa të tjerë janë arati. Në një komunikat për media, ushtria bërë me dije se do të informojë për rezultatet e bisedimit me Mugaben sa më shpejt jetë e mundur. Lideri i opozitës në Zimbabwe, Morgan Trasgavi, tha se është në interesin e popullit që Mugabe të rigjet më njëherë. Ushtria ndërhyr pasi Mugabe shkarkoi zvendësin e tij, Emerson Mnangagwa, duke treguar qartë se drejtimin e partisë së tij dhe presidentin do t'ia linte gruas së tij, gratë se Mugabe. Sipas ushtarëve, partia, shtetit e vendit nuk janë pronë askujt dhe s'mund të trashëgohen. Analistët thonë se nëse Mugabe bindet që t'i jap dorëheqjen, kjo do t'i jepte legjitimitet ndërhyrjes dramatike të ushtrisë, të cilën kjo fund refuzon ta quajë gru shteti. Në rrugë të kryeqytetit të Zimbabweve, Harare, apo në qytete të tjera është zoshëm të gjerë qytetar që të dojë qëndrim në Mugabes në pushtet, por negocimi i largimit të tij dhe arritja e një marrëveshje tradicionale mund të kërkojë kohë, ndërsa vendi është zhytur në paqësi që solli ndërhyrjen e ushtrisë. Do të vjojmë me informacionet në vend. Teoritë për fundin e botës vijojnë ende, më e fundit është ajo e datës 19 tetor, ku konspiracionet parashikojnë fundin e botës pikërisht nga tërmetet. Pasi nuk u doli parashikimi i parë, konspiracionistët rikthehen me një tjetër parashikim për të ardhmen e tokës. Nibiru, ose i njohur si planeti i fshehur, planeti X, duhet të kishte shkatëruar tokën me 23 shtator, kjo në bazë të një numerologu të krishterë që besonte se planeti X do të përplasej me planetin ton. Pas kësaj, ata besojnë se Nibiru do të shkaktojë tërmete të fuqishme në tokë më 19 nëntor, pra ditën e diel. Një shkencëtar i lartë në NASA, siç shkruan Daily Mail, beson se planeti Tokë pas kësaj date nuk do të ekzistojë më. Teoricienët besojnë se ndikimi gravitacional i Nibiru ka ndërprer orbitat në sistemin diellor qindra vjet më parë. Pra, teoricienët pretendojnë se fatkeqësitë që u shkaktuan ndër vite në Tokë u bën nga tërheqja gravitacionale e Nibiru dhe se frekuenca e tyre është ngritur pasi rruga e planetit e sjell atë më pranë Tokës. Megjithatë, teoricienët dhanë një informat rreth planetit Nibiru edhe në 2012, kur filluan ta shëthemet se bota do të shkatërrohej. NASA thekson se katastrofa fillimisht ishte parashikuar për në muajin maj në vitin 2003, por më pas tha se do të ndodhte në dhjetor të vitit 2012. Grafika do të na njojë me parashikimin e motit për 3 ditët në vijim.
Gjirokastër.com, dritarja juaj e informacionit, vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kultur, lajme politike, ekonomi. Koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët. Gjithçka në një të vetme. Dritarja juaj e informacionit në çdo hap, kudo që të ndodheni. Gjirokastër.com. Dhe jemi gjithmonë më pranë. Ka qenë gjithçka e përgatitur, unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epi Plot Dekor.